E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi në vazhdim me mua Tirona Lirin për të komentuar pak mbi një situatë që ka bërë buj në rrjetet sociale. Luizi injoroi fitoren e Selin. Luizi ka qenë pjesë e festës së madhe në televizionin Top Channel. Atje ku Luizi ka folur për rrugtimin e tij, për lojën e tij, për jetën e tij, për dinamikat e tij, për gjithçka në fakt që ka bërë Luizi në Big Brother. Por më interesantja është që mikrofoni në partin e madh, në festën e madhe, i është drejtuar automatikisht Luizit dhe Kiarës në këtë mes, ku Kiara ka patur të drejtën normalisht të flet për Big Brother, sepse fillimisht njëherë ka qenë moderatore e fan clubit, ka një rrugtim të, të kësaj gjëje. Por Luizi e ka injoruar Selinën, fitoren e Selinën, më thënë kështu janë komentet. Por Luizi, për mendimin tim, unë do t'jap mendimin tim, jo se e mbroj, se ju thoni Tiranë e mbron, e jap mendimin tim. Luizi, që në momentin kur ka dalë nga Big Brother i ti, por edhe në emisionin që unë e intervistova, Luizi më pati thënë në intervist që unë për pos Kiarës dhe Lunës time nuk suportoj njeri. Do me thënë, unë e kam përfunduar Big Brotherin tim, më thëriti televizioni Top Channel, hyra në Big Brother, e bëra atë që unë e kisha për misionin ta bëj, unë mundova që t'ua rregulloj lojën, sepse që kur, do me thënë, derisa hyri Luizi ajo t'ishin grop fare, s'kishin asnjë lloj loje, dhe dola nga Big Brotheri dhe unë nuk merrem më fare me këtë rrugtim. Në qoftë se Luizi e dha një emër që ishte Stenaldo për ta fituar këtë Big Brother, Luizi u ndikua në momentin emocional, do me thënë se si duheshte vepruar në emocione. Në emocione, patjetër që duheshte ta merr Stenaldo, sepse është i verbër, i duheshin lekët më shumë se kur, ishte pa shtëpi, do me thënë e ka më të vështirë të siguroj jetën se sa Selina. Por produksioni e bëri të kundërtën, do me thënë ja dha Selinës fitoren. Nuk do të thotë që Luizi i iku mikrofonit të televizionit Top Channel dhe Luizi e injoroi Selinën apo e injoroi televizionin, sepse Luizi është përsëri brenda këtij formati. Por duke qenë Kiara aty, duke qenë Juli aty që janë personazhe që merren me këtë rrugtim. Do thënë Juli ka qenë një komentues i zjarrt i Big Brotherit dhe vazhdon ta bën këtë gjë. Kiara ka qenë po ashtu, domethënë moderatore në një nga spektaklet më të fuqishme të prodhuara nga Big Brother dhe mëse normale është japin ato mendime. Në qoftë se Luizi do t'jepte një mendim, atëherë asocon që Luizi anon. Domethënë anon në fitore, ka qenë kundër Mateos, ka qenë kundër Mirit, ka qenë kundër Rogertit dhe për këtë gjën unë mendoj që Luizi nuk dha asnjë përgjigje, por edhe nuk e injoroi fitoren e Selin. Përkundrazi ai, domethënë e mbështeti. Tani nëse Luizi hedh batuta që un kam qenë me Lunën, është më se normale sepse edhe Selin nëse nesër do të fliste në stadin që është Luizi, do të thonte po të njëjtën përgjigje. Unë mendoj që Luizi shpirtërisht e mbështet, është i lumtur për rrugtimin e saj, edhe brenda shtëpisë së Big Brotherit nuk është se e ngacmoi Selinën, nuk është se e shqetësoi Selinën, përkundrazi i foli mirit për këtë marrëdhënie dhe mendoj që gjithçka është në rregull.